Mirë se vini në kanalin e YouTube-it Bleta TV. Ajo ka qenë një nga aktoret më simpatike të filmave shqiptar, me një portret tërheqës që fliste më shumë se një mi fjalë, po flasim për aktoren Anisa Markarjani. Baba e aktores ka qenë me origjinë armene. Ai ishte një nga stomatologët më të njohur në Shqipëri. Me mamin e Anisës u njoh në moshën 60 vjeçare, kur ish bashkëshortja e ndërroi jetë. Anisa thotë se ka pasur prindër të mrekullueshëm që e kanë suportuar gjithmonë. Anisa ka interpretuar në disa filma, por ka preferuar të tregoj edhe disa nga prapaskenat e filmit në çdo stinë. Anisa dhe Arbeni Mami ishin personazhet kryesor të këtij filmi. Anisa kujton që në ato vite Arbeni Mami dhe aktori Ardian Cerga, që luante personazhin e Lekës, ishin ndjem shumë simpatik dhe vajzat e atyre viteve i pëlqenin pa mas. Anisa kujton se përpara se të takonte dy aktorët që më pas u bën pjesë e filmit, i njihte vetëm për së largu si çuna të bukur. Kur kalonin përpara gjimnazit Sami Frashëri, ne vajzat afroheshim te kangjëllat duke i admiruar me shpresën se do të na hidhin ndonjë vështrim. Por për befasin time, unë fitova rolin e zanës dhe do të isha në shërgjirim me dy djemt më simpatik të atyre viteve. Ishim të reja dhe kuptohej zilia e shoqeve të mia që në film këto dy aktor që ato i pëlqenin kur kalonin në rrugë, unë do i kisha partner në film. Ruajm kujtime të bukura nga xhirimi i filmit në çdo stinë. Ishte hera e parë që një femër zbriste në galerinë Nën Tokës, sepse ndalonte kodi i punës. Për mendimin tim, ju mshuat sa si tepër anës burrërore të personazhit të zanës, por megjithatë, publiku e pëlqeu shumë. Shpeshherë të njëjtat kostume përdoreshin në disa filma, çka të krijonte ndjesinë e çuditshme se të kishin vjedhur rolin. Sot Anisa Markarjan jeton në Francë. Ajo është nënë e dy fëmijëve, një djalë dhe një vajzë. Edhe pse Anisën e njohim si aktore, ajo prej vitesh ushtron profesionin e mjekës në Paris. Faleminderit që na ndoqët. Bëjni subscribe kanalit Bleta TV dhe më pas klikoni në ikonën e zilës që të mos humbisni asnjë postim të ri. Nëse kjo video ju ka pëlqyer, ndajeni atë me miqtë tuaj.